Po vazhdoni të qëndroni me programin e pasdites të dashur shikues, tani është koha për bisedën në studio. Përveç datave të rëndësishme që i pat përmes rubrikës kalendari historik, sot është edhe një datë shumë e rëndësishme, është 29 prilli, dita botërore e vallëzimit. Por ne sot do të fokusohemi te vallëzimi i baletit, i shumë vajzave të vogla të cilat fillojnë baletin qysh në fëmijëri. Për të biseduar më shumë rreth baletit, të mira që i sjell në organizmin ton, jetën ton, trupin ton dhe shumë gjëra tjera, do të bisedojmë me profesoreshën Sabrije Spahiu, e cila faktikisht në studio na ka sjell edhe librin e saj, që më vonë gjatë bisedës do të bisedojmë edhe rreth librit. Përshëndetje nderuar, faleminderit që je pjesë e pasdites tonë. Përshëndetje. Po, arsyeja që ju kemi ftu pikrisht sot dhe të falenderoj shumë për kohën, është 29 prilli, dita e vallëzimit. Po e nisim pak me vallëzimin, se e dim që vallëzimi është i vjetër, a co është edhe njerëzimi. Edhe, a duhet me pas pasion vallëzimin fillimisht, apo duhet me dosh, tani me vazhdu me u përcaktu në një fush të vallëzimit? Të gjitha këto nga pak. Do thotë çdo gjë që është rreth nesh është në lëvizje, është një lloj vallëzimi. Bash edhe planeti toksor rreth boshtit është një lloj vallëzimi dhe yjet do thotë çdo gjë që është rreth nesh është një vallëzim. Për sipër. Për ju çfarë është vallëzimi personalisht për ju? Pasi që ka vite që mireni me këtë fushë dhe e keni publikuar edhe një libër i cili është mjaft po i ndihmon shumë vajzat e reja të cilat ndoshta nuk kanë edhe mundësi me u marr shumë me balet. Do të askush ma bukur se kadareja nuk e thotë që është valzimi edhe një pytje që e ka në librin me dy kushërinjet, engjit që i dedikohet bisedes me ka një esej për engjel për në Ljocaj, një koreografi njohtur shqiptar, kur edhe vetë del pytja se si pse valzot dhe pse gjithmonë është valzu gjatë jetës dhe vazhdojnë të valzot. Edhe ka shumë bukur dhe a mos janë të idhruar me shkronjat, apo janë të pa, nuk arrin që... Të shas arrin me shprej me fjallë disa... Po, do të të janë të pa arritshme që të shprejhin gjithë gjë që kanë, nëse dhe valzimi është një loj shprejhje emocionit në... që nuk mund t'i thot nga njerë fjalla. Kur keni filluar ju personalisht me u marrë me vallëzim edhe jeni fokusu të baleti? Po si vogël, do thot kisha një loj talenti për vallëzim, unë bendoj që gjdo kush ka një loj talenti, po është ajo guximi. Dikush se ka guximi. Edhe sa e përpunon më ndaj talenti. Dhe kam fillu në moshën 11 vjeqare, në Mitrovic ka qenë një studio e baletit, u kanë hapë për herë të parë, dhe të tishtë e kjo dikun 72-të. Dhe aty mora hapat e parë baletit, se pastaj ishte për mu ma letë, vazhdova në Shkup, në shkollën e mesmet baletit, dhe pastaj në teatër e dërtu. Ka qenë koha... Ba pjesë e jetës. Po, kanë qenë do vite që ndoshta kanë gjenë pak ndishme, saj përke gjinjës femërore për me u përcaktu një profesion? Po, është e vërtej, do të të... Por, në vitet 74, do të të ishte një... Mu ish me tha një revolucion në shkollim. Dhe vend se tash kur krasot e e ko me sot, ishte një liri në arsim dhe kur tash thonë me qka po mirët mija, atër thuj me qfar shkollë shkom të mija. Dhe ishte një përcaktim edhe i prind vetan se të orientohme në profesionet të ndryshme. Dhe kur nuk mund të arroj një fjallë të babesim, babene e kisha mësus dhe isha shumë e vogël, 14 vjeqare të ndasha nga familja dhe shkollimi im duhet të vazhdoj në Shkup se nuk ishim shkollë këtu, shkollë baletit dhe mirë tha ti duhet të mësosh shumë dhe të përkushtosh këtë profesion sepse ne duhet të kemë shtetin dhe duhet të kemë gjitha profesionet. Do të thot, a që fuqishme ka qenë kjo ndjenja e shtetsis të prind tonë, sa sot nuk është aja që ishte dikur. Po është spejt, faktikisht. Dhe faktikisht ashtu ndodhi. Dhe pas të këtash, kur mas luftës, kur ju kom përkushtu këti profesioni ma shumë si më dhënëse, gjithmonë e kam parasysh fjallën e babajtim. Dhe momentin kur ne, do të tisha në vitin prej 79, dhe në 92 në teatrin komtarë, dhe momenti i parë kër ne në largun nga puna ishte pëse
shqiptarët nuk kanë të drejtë të kenë baletin sepse nuk janë shtet, kjo është simboli shtet formësimit. Dhe s'kanë të drejtën se nuk dhe ne spari na kanë largu nga teatri, do të thotë me këtë motiv. Kjo do të thotë sa e rëndësishme ka qenë formimi i baletit dhe operës. Dhe dhe mas luftës dhe tash jemi në veç në kam të barë që të rëndësi. Është rëndësishme për një vajzë me pas gjithmonë për krajën e prindëve, sidomos në atë kohën kur jenë dilema se në qarë profesioni po zxedhë, ku po me ndonë mu arë si mu, e gjitha këto sidomos në për ato vitet që kanë qenë shumë ndoshta jo shumë të mira për neve si popull. Është e vërtet, por gjithmonë dhe thotë ndoshta ja etja për arsim ka qenë gjithmonë pyesin a ka pas paragjykime në asnjë mënyrë. Unë për veti nuk e kam hetu atë, ndoshta edhe pse ka qenë profesion i pa njoftun për popullatën, por ishte një kënaqësi mbar popullore se të shkollohet ky popull. Edhe në arsim. Edhe po duam të pyetë vitet gjatë kohës kur personalisht e ke zhvillu paletin, ke pas ndoshta periudha kur je lëndu dikon ose qysh? Po, edhe... pa tjetër, ashtu është profesion shumë delikat, shumë i vështirë, po edhe shumë i mirë, se do të një lëndimi vogëli gishti të i thonit, do të thonë shumë për nevës, do të jesh plotësisht e shëndosh. Po. Edhe po dalim të studio Mjelma, e cila tashmë jeni edhe ju, më si mëndonë sa të apriu? Unë në kohën kur... Në kohën më të mirë mu më ndërprej karjera, do të unë isha të amanë në kohën kur duhet të jape. Dhe isha një mërzit madhe se ndërprej karjera ime. Dhe kritat akumulim që i kisha gjatë asaj kohë, do të tja dedikova punës tjetër profesionale edhe në formimin e një libri që farë është ky, po edhe si të adien timet të transferojnë në të gjenerata të reja. Unë isha në moshën, isha në mas lufte fillun, por aja që më shty një ma shumë të filloj, sepse shumë suse të edukatës fizike fillun të mirëshin me këte, e që është një dhe fillun të adeformojnë si artë, sepse nuk e kishin profesion, edhepse edukata fizike ka diçka të bëjnë, po jo dhe kjo komgëllësi e imja që t'i vihen stop që i thojmë kësaj dukurie që fillova unë në 2003-ën fillova dhe të jam njëndër studiet e para që i kam fillu dhe interesimi është jashtë zakonisht i madhë edhe atërë dhe tashë. Edhe si pas ju shtashmëve që keni përvecu profesionin e ju i prej fillimet, kur është ajo kua i dohale që vajzat e vogla me fillu balet, po pse jo dhe djemë të vegjel? Po sigurisht, po mosha ma e mirë është fillojmë nga mosha 5 vjetë, pse thamë di këte 5 vjetë, sepse mija veç është një para pregaditje për procesin mësimorë. Dhe unë po shofë që po pranojnë edhe 3 vjetë, po kjo nuk është, për mendimin tem, nuk është... Do shtë asko efikasitet? Se ka, sepse fëmija nuk e ka moshën as durimin që tjetë aktiv në një 45 minutë gjatë orës. Po ka dhe asi që ta shubosh dhe gjë komerciale, ka dhe asi që i marin, por unë moshën, unë pranoj për moshës 5 vjetë, sepse edhe... njëra se si du të punohet edhe është një formë lojes. Nuk guzojmë të i rëndojmë thmin shamull me pjesë të rana baletëve klasike, por kjo kretë jetë një loje që i përshtatët moshës të jyre. Edhe, a ka vajzat vogla që ndoshtë avin nga dëshira e ma dhe prindrit që vajza mi u bo një balerin, apo ka dhe vetë që jo shumë vogla po e ndrojnë ato vajzat me ato fustanet e gjanë? Po, është të vërtit, ato vinë në atë botën e andrave, në prallat edhe, kur se arroj njerë, ishte një vajz 5 vjeqe dhe kishë vesh kostumën e baletit dhe delë para pasyres, valzonë, edhe qeshet me të madhe dhe një moment thamë ishte shumë e knaqën dhe thamë su se ku është princi dhe mirë thamë nuk kem princ po që mund është me gjithë një princ në abjen se do të ishte mirë thamë mirë thamë ta gjithë është vinë në atë botën e prallave, andrave se cila vajzë andron tjetë një lojnë balerine unë insistoj gjithmonë të princ që musti binë me zarë
edhe e kam si të preferume, do të atë një herën e parë kur të vinë, të mblej një orë letë shohen si duket një orë baleti dhe në qovë se dojnë, vazhdojnë, edhe sidomos shumica vazhdojnë. Vazhdojnë. Kanë dëshirë të jenë atë. Edhe cilat jenë ato fillime që duhet mi pas parasysh, edhe prindi edhe vajzat e vokla, që ndoshta edhe më simdojnë se duhet mi unajt gati ma shumë. Shiko, kjo është një e mirë për qdo fëmi, panvarsisht, sidomos në studio, panvarsisht a ka talent a s'ka, sepse kjo formon trupin s'paku. Filojmë nga ecja, pozicionet e tjera do të të kjo ndikon vetëm pozitivisht e fëmit. Dhe pas kësaj, ata gjithmon është një kultur që tjetë gjithmon dhe kanë vështirë të ndahen nga kjo bote artit. Deri në cilën mosh studio ju i pranon këto vajzat? Te unë janë deri moshën 15-16 dhe deri në 18, thuja, se ato vajzat që janë rritë, sidomos gjithmon e kam ka një grupë që është 8 vjetë, 9, 10, që janë prej fillimit kanë arë 5 vjeqarë dhe tash janë dhe është një emocion njerë zakonëshëm, kur ato kanë lujt në një program për shumë që kanë qenë vogla, dhe tash rritën një program tjetër dhe shpesh herë të prindi, është një emocion njerë zakonëshëm se e shojnë transformimin e periudhën e ecjes tyne dhe vërtet është përknatësi, adin. Edhe koha kur fillon, do shta 18, 16, ceket edhe ju, do shta mu shkëput për studios të ju. Do shta është krenarin nga ona juaj që ke arrit me formu një balerin shumë të mirë, po është edhe një farë emocioni tjetër, si përzijet me një farloj mërzitje që pëndohen. është e vërtet, edhe kam pilot të rast e kështu që vinë ko pas ko, edhe është një vajtë që ka qenë 2-3 vjetë e vogër dhe më thretë një ditë telefon të të mësu se a muj me ardhë. I kështë e ba 15 vjetë dhe drejtë me tanë kështë e pësu dryshime e kështu dhe vishë nga sytë e njohë. Dhe kur ka hinë salë, fillon të qaj. O emocionua që shumë si pëse kështë e nostalgji për kohën e kallume dhe ka ardhë, ka vazhdu dhe disa vjetë dhe prapë. Kjo po ndikon pozitivisht se nuk do të thot që do të banë gjitha balerinat, po kriot një kultur edhe për trupin, edhe për artin, edhe faktikisht nesër e këqyrë me një sy tjetër një shfaqet baletit. Dhe sot i kem kritik të matë mirë këta fëmi që u rriten, faktikisht është viti 16 që punoj, nuk jam veçun, ka dhe studio tjera, po është formu një tradit dhe publikut për... Normal. E kur jemi të një sënë në prilli, zakonisht ju organizoni aktivitetet të ndryshme, këtë her ju ka ra me organizu aktivitetet javën që e lam pas, të marë parasysh që ka ra dita e pushimit. Po përshka këtë pushimit, dhe të të kemi ishëm në shesh, kishtë e pilot grupe, unë isha me dy grupe, kishëm kjo Dance Academy ka Evolution, i ka organizu dhe kishë pilot shkolla, pilot fëmi. Rrymat ndryshme të valëzimit ka pas? Po, të rrymat ndryshme. Prej modernës, klasike dhe valë populore dhe që tha... Krejt me një vend. Këtu, baleti klasik do të thoja se është një bazë e gjitha valëzimeve. Qëllëse fëmiu 2-3 vjetë merë një shkollë baleti, aja është në gjendje gjitho loj valëzimit vazhdojnë. Dhe unë e thamë që është bazë, se cili si valët, do t'ishte mirë që të ketë një bazë baletit. Se e formon trupin, dhe të taja formon... Po i ka disa disiplina që ndështa edhe e përqilin gjatë gjithë jetës. Nuk është letë të formohet një trup baletit, sepse në që ose një instrumentalist e ka instrumentin, ne duhet trupin ton të formohet të abajmë instrument. Edhe nuk është punë e letë, është një profesionet ma të fështira, por është edhe ma të bukra të samë. Po flasim pak edhe për veshën e balerinave, flasim për ato baletonka që jëna, i quni ju baletonka? Po, ante i thojmi, po. Po, okej, na spjego pak mënyra që është për me nejt, me ngishtrin. Në të të është një teknik e ushtrimeve që bëhat me shputen dhe aja nuk bëhat, do të derin mosh, mas 3-4 vjetë, ose 5 vjetë ushtrim baleti, vinë ushtrimet e po ante, sepse du të formohet muskuli, du të gjuni, du të... i thonë ne podjomi, dhe të të është një punë prej majet gishtit dheri në komplet trupin që do të punohet për pointet. Ndërkohë në studio në kësillë dhe librin të uaj. Po.
është libri Fillimet e para në balet, baletin klasik. Kur ke fillu me shkru, më duket e cekit që ke fillu kur ke pas shkëputje? Po, po, aja shkëputje më ka ndimu që të mirë në me shumë literaturë të baletit dhe gjithmonë kisha një dëshirë që t'ju afroja fëmijëve një diçka. Këto libra janë ma shumë për pedagog, por unë kisha dëshirë t'ju afroja fëmijëve dhe me skicat e pozicioneve, gjitha, dhe një... Do me thonë qenë ka edhe ilustrim. Po, ka edhe ilustrim, ma shumë është edhe me ilustrime, të që tjetë me afert për fëmit, ka një historia të vogël të baletit, ka... Jënë teknikat, teknikat e po, teknikat, që të këtë ma letë ta kuptojnë artin e baletit. Po, po, edhe sa të ka marrë ko me shkru librin? Dritë me thonë, një kod gjatë kom punu në këte, sepse o dashtë të bëtë një kompilim për i shumë literaturët të vjetë për këta të veçlit. Si e kam pritë balerinat e reja këtë libër? Shumë, shumë, edhe me dashnit shumë të madhe, e marrin me përkushtim, edhe i këshyrin, i këshyrin. Kjo është e mira se zakonisht, ndoshta edhe këtu moshat ma të reja, kanë qef me i posë edhe t'ilustrume, se ju duke pak ma interesant edhe ma t'kapshme. Êshtë e vërtet, sështu, jo më përpjek një farë mënyrës, po dhe më varët edhe prej bugjetit që fare kishëm, po mirë, jam e knaqëm me atë e që. Po është edhe puna e këti djalit Uranit që më ka ndimu shumë me skicat e vizatimit. Po, ishin shumë të mira të ilustruve për qëtë ata që ndoshta edhe jënë të interesu me ditë libri, është të ndë në shqitje, pësoj? Faktikisht nuk e kam qitë asë një në shqitje, ka ardhë, ka qenë numri 500 edhe shumë pak kam, se në zansat, dhe kështu i kam shpëndane për shkolla, nuk ka dalë në shqitje, po është një numër shumë i vogël që më kam betë. Po, edhe me i rujtë me shumë nështë të dashurije dhe shumë kujdes. Është vërtet, po kjo është liber ma shumë profesional që nuk është liber për që gjdo kush, me qenë se ishë mirë, për gjdo njëri është e mirë kjo, se ka një format kështu për gjithshme. Edhe profesori shumë të regojnë, si është gjendjen e baletit për gjithësi të këne në Kosovë? Është pytje shumë e mirë, ne më pas lufte punuan shumë dhe u bo një trup shumë e shkëllqyshme që ka rritë suksese të jashtë zakonshme. Po, edhe tash mund të flasim se për një formu një balerin, du 8 vjetë. Dhe ansambli për momentin është mirë, po shumë shpejt do të ketë nevoj për gjenerata të reja. Mundësit tona e kemi studje plot, por një shkollë të aman që duhet është ende në pykpytje. Se mos koordinimi i teatrit dhe i Ministrisë të Arsimit e të Kulturës e kanë lanë këtë profesion pak të shkapërderën. Për para fillum me shkollën e mesme, pa shkollën fillore. Dhe aja grupu pa u formu shumë, kanë punu me zëllë dhe bo një trup shumë e fort. Ta është ka fillu shkolla fillore, pa shkollë të mesme. Dhe këj mos koordinim është shumë i damshëm, se edhe kushtet jenë të pa në një ansambl punon një salë në podrum me kushte minimale, por me një sukses të jashtë zakonshëm. Kudo që kanë paraqitë në botë, në për Evropë, kanë dhënë sukcese, po, të marrë parasysh që zakonisht arti edhe sporti, sidomos për Kosovën, është ambasadori më i mirë. Premtime kemi prej ministrive, po që kjo është e keqja të nëse nuk ka një strategji kombëtare për, sidomos në kulturën dhe në arsim, sepse këtu do të ishte një shkollë elitare kombëtare, që do të merte fillore në bashkë me të mesmen dhe aja tjetë si burim për teatrin, edhe për ansamblin e e valëve. Kanë me të kretë iniciativa, po pa punë. Teatri flitet që 20 vjetë pas luftës, që do të ba teatri operës e baletit, të ende s'ka zhjënë, do të thëmë për momentin, për 5 vite, unë parashon një krizë prapë në formimin e ansamblit. Po, edhe të e marë parasyshën, ndoshta ka shumë vajzat interesume. Shumë, edhe kemi shumë talente, por kjo... Mos organizim, kjo mos përputhje
me teatrë, me është e vështirë, nuk di. Dalim pak tek balerinë që janë djem. Kemi shumë balerinë do shtambo që janë shumë të njoftur edhe e korenë shumë suksese. Te na ka interesim apo s'ka interesim? Kjo është e një për këto studio është shumë problem. Do të thotë të unë dheri tash kanë qenë vetëm dy djem. Nuk di pse është pak familjat nështë ose djemë të orientojnë ka sporti, ka futbolit, qikatë në balet. Tash kur e krasoj vetën që ne kemi qenë vetëm 4 shqiptare në kohën për vitet 70-a edhe me ishëm me një me mashkuj ma tepër gjitha në samber në ish Jugoslavi kishte krizë të mashkujve në atë kohë ne ishëm kishëm tepër mashkuj e femna pak edhe ishte tash është ndodhe kunder ta nuk Po, ndoshta është ndoshta ai mendimi që djemë që të mund do të më marrë me sport, do të më qimë. Ose nuk janë shumë të informuar rrugë të baletit. Është arti baletit është një art elegancës se kri, po klasika pak, si duket ju jep tepër elegancë dhe lindja e baletit modern i ka dhënë një rol tjetër mashkullit, një agresivitet, një ashtu basqysh qysh e donë, nësa klasika, është ajo eleganca që i pengon. Shoqëni ston për shoqëni po. Profesori shumë fund më tregon gjatë vitit cilat janë aktivitetet që ju i zhvillani. Keni ndoshta edhe bashkëpunim me vendet e tjera të botës ose diçka e tjetër? Faktikisht ne pak jemi të izoluar për pas një festival që shkojmë në Tiranë dhe është një festival shumë i mirë, ka shumë grupe. Bile para 2 vjetë e kemi marrë vendin e dytë. Në që prej 28 grupeve që kanë qenë. Nuk kemi në Macedoni, këtu, po nuk kemi në vendet rajonale. Vendet rajonale, ma shumë. Edhe, keni plan me organizu diçka ndoshta jo në kuadrë të studios veç? Shpesher kemi, Ministria e Diasporës nga ka premtu disa herë, dhe dhe mund bile kam propozu disa herë kështu se kam do grupe shumë të mira dhe Parlamentin Evropian, në atë fuajin e Parlamentit Evropian një vit ka marrë pjesë qendra e fëmijëve me grupin e valleve, por atje çdo dit ka një aktivitet një shteti tjetër, por pa kjo pa mundësia dhe mos interesimi se kam për shembull një koreografi e thirrje për paqë që është jashtëzakonisht e mirë dhe që është shumë e kapshme, shumë do t'ishte mirë, po çdo herë që kam bisedu me këto ministrit tona, nuk janë fort të interesumë. Unë të rojë shumë sukses në punën që e bënë, faleminderit shumë që ke arë sot edhe pse ka qenë ditë feste, ndoshta keni qenë edhe ju pushim, po ishte 29 prill edhe po ata shumë dëshirë me diskutu këtë temë. Unë të rojë shumë sukses në punën që e bënë. Faleminderit në tiri, jam gjithmonë e hapën për gjitha bashkëpunimet së shpër. Faleminderit shumë. Tani shikues të nderuar, bisedën në studio me Sabri Espahiun po e përfundojmë me rubrikën Vendet e bukura. Sot kemi zgjedhur një vend shumë të bukur për ju, bëhet fjalë për Tajlandën dhe ishujt e tyre. E shohim vazhdim, e unë këtu ju përshëndes dhe ne prapë do të shihemi përsëri nesër.